Kanë kaluar 35 vjetë që kur Italia mbylli centralin e saj të fundit bërthamor, por çështja e prodhimit të energjisë është më aktuale se asnjëherë për shkak të objektivit të emetimeve zero, prandaj qeveria po rikonsideron rikthimin në përdorim të centraleve bërthamore, në veçanti sipas ministrit të Mjedisit dhe Sigurisë së Energjisë. Qeveria ka në plan të hartoj një ligj që do të lejojë investime në reaktor të vegjël modular bërthamor që mund të jenë funksional brenda 10 viteve. Energjia bërthamore duhet të përfaqësojë të paktën 11% të konsumit total të vendit deri në vitin 2050, pasi Italia përpiqet të reduktojë varësinë e saj nga karburantet fosile të importuara. Vendi ka ndërtuar tashmë termocentrale bërthamore në vitet 60-70 dhe kishte planifikuar një rritje ambicioze në kapacitetin e prodhimit të reaktorëve të tij. Megjithatë, aksidenti më i rënd bërthamor në Chernobyl në vitin 1986 ishte një pikëthese. Në një referendum kombëtar që pasoi, italianët votuan me shumicë dërmuese për të dhënë fund subvencioneve për ndërtimin e reaktorëve të rinj. 20 vjet më vonë, kryeministri i atëshëm Silvio Berlusconi përpoqi të rifillonte programin e energjisë bërthamore, miratimin e një ligje të ri dhe hartimin e kontratave për ndërtimin e reaktorëve. Përpjekja e tij u hodh poshtë nga një referendum i vitit 2011, në të cilin më shumë se 90% e atyre që morën pjesë hodhën poshtë planin e tij. Në një sondazh të fundit mbi përdorimin e energjisë atomike, 75% e 1000 të anketuarve shprehen rezervat e tyre nëse kjo është më të vërtet një zgjidhje për problemet energjetike të Italisë. 25% janë kundër fuqimisht për arsye sigurie, megjithëse 37% thanë se energjia bërthamore do të ndihmonte Italinë nëse teknologjia do të ishte më e sigurt. Për më tepër, Italia ka një ekspertizë të lartë në këtë fushë me institut kërkimore moderne dhe kompani aktive në zinxhirin e furnizimit bërthamor në tregjet e huaja. Promovimi i energjisë bërthamore nga Roma përkon me kufizime të reja në instalimin e paneleve dollore, me kryeministrin Giorgia Meloni që paralajmëroi se përhapja e tyre kërcënon sigurinë ushqimore të Italisë. Shumë italianë ankohen gjithashtu se panelet dollore prishin pamjet e fshatrave piktoreske.